Rezarda, nuk e di nëse kjo nxehtësi që po na vjen në studio është prej teja apo prej kushteve atmosferike. Mirëmëngjes, kjo është për prej bonës sot. Apo thjesht kemi ndezur kondicionerin. Prej bonës. Kjo është au... bona? E bërë shumë bukur sot. Faleminderit shumë Rezarda gjithashtu. Shkëlqej. Faleminderit. Kjo nxehtësia është prej të nxehtit afrikan, por do të kemi ndryshime. Do të kemi ndryshime, kemi përjetuar një pranverë parakoshme. Jo vetëm në Ballkan dhe pjesë e Ballkanit perëndimore mesdhe, por e gjithë pjesa e Europës perëndimore. Do të kemi ndryshime në fundjavë. Do t'i shohim së bashku dhe për të gjithë teleshikuesit që tashmë janë pranë ekranit të televizionit publik shqiptar për t'i informuar çfarë na pret në orët në vijim dhe çfarë do të kemi ditën e shtunë, por edhe ditën e dilë ku priten ndryshime në kushtet atmosferike dhe tashmë për një periudhë të gjatë me temperaturat e larta dhe një mungesë të theksuar të reshjeve, do të pësoj tabloja meteorologjike në kontinentit e Europian një metamorfozë të vërtet, pra do të kemi ardhjen e një cikloni të Islandës i cili tashmë është zhvilluar dhe ka zbritur drejt Europës qendrore dhe gjatë fundjavës do të prek dhe kryesisht ditën e diel, do të kemi reshje shiu. Por mbetemi tek dita e sotme dhe sot mbetet periferi e presionit e lartë atmosferik dhe hyrje e masave ajrore më të nxehta nga pjesa e Europës, nga pjesa e mesdheut dhe pjesa e Europës jugperëndimore, të cilat po mbajnë një motë të qëndrueshëm të thatë dhe e kanë zbutur edhe klimën në territorin e Shqipërisë ku dihet regjistruar 20 gradë Celsius. Sot kemi një motë të kthjellët, mjegull është fenomeni kryesor i cili është rikthyer përgjatë jugut të vendit në zonën e Gjirokastrës, në veri lindje në zonën e Kuksit dhe në veri kemi një sistem e vranësira kur edhe sot nuk përjashtohet, kemi reshje të pakta por do mbeten në skajet më verior, reshje shumë të pakta në orët e para të ditës. Pjesa tjetër e territorit të Shqipërisë do të jetë me kthjellime dhe vranësira, në mbrëmje vonë do të shtohen vranësirat. Për sa i përket temperaturave, siç e theksova, ja vijojnë të jenë të lartë edhe në mëngjes, 2 gradë në zonat e thella, malore deri në 8-10 gradë në bregdet. Gjatë drekës do të kemi për shkak të kthjellimeve do të kemi sërish të vlerat e larta në zonat malore. Sot termometri maksimal do të ngjitet rreth 16-17 gradë, në pjesën tjetër të territorit 19-20, por edhe 21 gradë janë vlera të cilat i përkasin stinës së pranverës. Për sa i përket edhe në Kosovë, kemi hyrjen e kësaj mase sajrore të ngrohtë e cila do të jetë më prezente në orët e drekës, mëngjesi ka nisur me mjegu dhe kthjellime në Kosovë, gjatë drekës do të kemi dhe në mbrëmje, do të kemi shtim të vranësirave, por mbetet një motë i qëndrueshëm me temperatura të larta, në mëngjes janë 2 deri në 4 gradë, gjatë drekës edhe në Kosovë do të kemi rreth 16 gradë Celsius. Duke nisur nga dita nesër, dita e shtunë nuk do të kemi pranë të reshjeve, por gradualisht do të kemi ndikimin e këtij frontit perëndimor i cili do të sjellë mëngjes si do të jetë me kthjellime, por gradualisht do të kemi shtim të vranësirave dhe do të kemi një motë të gritë të vranët, vranësira mesatare, shtresore, të cilat gjatë mbrëmjes do të dendësohen dhe në mes natë do të fillojnë reshjet e para të shiut në veri të vendit. Por gjatë ditës do të kemi një motë të gri me vranësira, kthjellime të pakta kryesisht në jug dhe në juglindje. Temperatura do të jenë të larta edhe ditën e nesërme, edhe pse do të kemi pranitë të vranësirave, era e ngrohtë nga jugu do të bëjë të mundur të kemi rritje si në mëngjes, por edhe gjatë drekës në ekstremet e tyre do të jenë rreth 18-22 gradë. Ndërsa do të jetë dita e diel, kur i gjithë vendi do të përfshihet nga kjo qendra ciklonike, do të shoqërohet me stuhi dhe me erë të fortë, do të priten reshje shiu në veri perëndim fillimisht dhe në jug perëndim të vendit, do të jenë në formën e stuhive në zonën e Vlorës, Sarandës, por edhe në kryeqytet. Pra dita e diel do të përfshihet nga ky fronti perëndimor dhe në mesditë e pas ditë do të rikthehen dhe reshjet e borës në veri të vendit, në veri lindje, pas ditën e ditës e diel, kjo do të sillë dhe një rënje graduale të temperaturave, por edhe dita e diel, edhe pse do të kemi pranit të reshjeve, nuk do të kemi ndonjë të ftohtë, rënje temperaturave do të jetë me 3-4 gradë, reshjet e borës do të zbresin dhe lartësit 1.000-1.200 metra mbi nivelin e detit. Edhe fillim javës do të ketë pa qëndrushmëri, por më tepër do të betemi në ditën e diel, mezi do të rikthehen reshjet e priturat të cilat nuk është se do të na zgjasin shumë, por do të ndryshojnë kushtet e motit. Unë dalem këtu në këtë javë në emisionin Mëngjes Shqipëri, ju uroj një fundjavë të mbar teleshikuesve, por edhe Ermalit edhe Valbonës. Faleminderit shumë Rezi, gjithmonë i vlefshëm informacioni, sidomos kur kemi edhe fundjavën para dhe të gjitha ata që mund të lëvizin me familjen ose duan të frekuentojnë një vend të këndshëm, ta marrin si informacion bazik, atë kanë kujdes. Dhe pastaj të zgjedhin, mbetet të zgjedhin. Zgjedhja mbetet gjithmonë dorën e tyre. Faleminderit.